shumë i lumtur që u riktheva në shtëpinë time dhe në klubi ku mora hapat e partë karierës sime. Ndjeja sikur nuk e kriva misionin me këtë skuadër dhe faleminderoj kryesinë e klubit që më dha mundësi të vesh përsëri këtë fanell. Me ardhjen e sponsorit të ri, Shkëndija rritet si një klub evropian dhe do jap më të mirën nga vetja që të arrim ambicjet e klubit.